ti e ke thënë gjërat sipas versionit tënd, sipas të vërtetës tënde, ajo që ne duam të dim është çfarë pune bën ti në Angli? Unë jam hidraulik, punoj, kam kompaninë time, ndërtoj shtëpia, merë më shumë me hidraulik, por ndërtoj edhe shtëpia. Kam ndërtoj shumë shtëpia, i prishi, i rregulloj, të i bëj të reja. Kjo është puna, një nga punët më të mirë, si kam dash, gjithmonë kam dash bëhem inxhinier gazi, që ka shumë vjet që bëj këtë punë. Kam hapë edhe një kompani, kam shumë vjet që e kam hapë, të ndrejtëm, që quhet Plumbing ALB Limited, ose Plumbing Alb Limited. E kam themelu vetë, jam drejtori asaj kompanije, që edhe sot e kam akoma ndërzim dhe e përdor për çdo ditë, punoj gjithë ditën me të. Më thënë, ajo është e vetmja e ardhur që kam si mbaj familjen, është ajo kompani, Plumbing ALB Limited.